Për që në sinqert, në fakt, besoj gjithë vajzat që ishin në parlamentje, gjithë gratë, po jo vetëm, mendoj edhe gjithë gratë që janë angazhuar në parti, qoftë nga opozita, qoftë nga majoranca, ditën e djeshme, qoftë me atë që dëgjuan pa mikrofon, qoftë me atë që dëgjuan pa mikrofon, me siguri nuk e kam pas kollaj të zëri gjumit djetarët. Edhe këtu sigurisht bashkohem me vajzat e juaja, zonja Vokshi, bashkohem sinqerisht, sepse gjithë ne kemi në shtëpi, unë për vete nuk kam fëmijë në shtëpi, po kam prindër, kam një bashkëshort në shtëpi, i cili sigurisht dëgjon çdo koment që thuhet për mua, kështu që realisht ju mirëkuptoj edhe ju qasem me zemër në situatën që ju keni kaluar. Megjithatë nuk bashkohem me çfarë tha kryetari. Mendoj që ka ikur koha që ne gocat kërkojmë falje për burrat, s'është ky rasti. Mendoj që burrat janë zot mjaftueshëm të kërkojnë falje vet, edhe të kërkojnë ndjes vet për çfarë bëjnë, se jemi bërë te kjo situata që e gjejmë veten ngrihe mundë sare dhe kërkojmë falje për çka kanë thënë kolegët tonë të partisë, nuk është rasti. Mendoj njëjta gjë vlen edhe për ju, kështu që unë nuk e kërkoj ndjesën nga ju zona Vokshi, as nga ju zona Zhupa, po patjetër e kërkoj ndjesën nga kolegët tuaj të partisë, sepse ditën e djeshme në fakt i kam tërhequr vëmendjen dhe kolegëve të partisë time. I kam tërhequr vëmendjen sepse u dëgjua dje një fjalë që unë me thënë drejtën nuk ma lejon kultura, edukata ta përmend këtu. Nuk e them dot unë atë fjalën, sepse më kanë mësuar që kur kam qenë në shkollë e vogël, që atë lloj fjalori nuk mundesh ta përdorësh. Nuk mund ta përdorësh as kur je me shok, jo më kur je në një komponent publik dhe kur je në sallën më të lartë përfaqësimit të vendit. Dhe të përmendësh atë fjalë që më besoni, po ta dëgjoni videon, fatkeqësisht për gjithë neve, ajo fjala dëgohet kaq qartë se çfarë fjale është. Dhe pash gjova dhe kolegun Erionin këtu, që dhe ai nuk arriti do ta përmendë atë fjalë, se me thënë drejtën jemi mësuar dhe e thash të gjën edhe me zonjën Zhupa kur ishim te takimi me miqtë e fëmijëve, përmenda që jemi mësuar me komente anonimati që na vinë nëpër rrjetet sociale dhe nëse bëjmë një analizë shumë të mirë të rrjeteve sociale që kanë gratë deputete, pa dallim partie, dhe burrat deputet, jam e bindur që gjithë e dini që fjalori që përdoret ndaj grave deputete nuk ka lidhje fare me fjalorin që përdoret ndaj burrave. Fare, absolutisht. Dhe mua s'ma lejon edukata që të lexoj një apo dy nga komentet që i bëjnë zonjës Vokshi, një apo dy nga komentet që i bëjnë zonjën Zhupa, mos po futem fare pastaj te Sara me thënë drejtën, se e di që është rënd, nuk po futem as te Zgjinea dhe nuk po futem as te vetja ime. Po ndërkohë jemi pikërisht ne si gra që shpesh herë ndahemi në për këto situata, nuk bëhemi bashkë në për këto situata, themi pse ky kështu, pse ai ashtu, sepse nuk po dëgjojmë, ndërkohë dje me thënë drejtën me të ndjerë apo me pa të ndjerë, se nuk kemi askush që ta gjykojmë a ndjeu ose ndjeu, të paktën 3 herë ndje zoti Balla e kërkoi. Unë akoma bashkë me kolegët e mia këtu vazhdoj dhe nuk kam një ndjes nga kryetari juaj i grupit për fjalinë që tha, jo vetëm për gratë socialiste që ishin në sallë, po për gratë socialiste që janë anë mban vendit, sepse fjalia ishte pik të partisë tuaj. Dhe pik të partisë tuaj, me thënë drejtën, jemi shumë gra që jemi pik të partisë tonë. Dhe kjo fjala na prek gjithë në mënyrë drejt për drejt, dhe unë nuk e di domethënë se si vajza Sarës, mamaja Zgjines, mamaja e Visit, kryetares tonë të forumit gruas, apo gjithë prindrit tanë për shtëpia janë ndjerë dje, dhe jam e bindur që dhe fëmia Inës po ta kishte dëgjuar një fjali të tillë, ndjes që po përmend fëmijën tonë, po nëse do kishte dëgjuar një fjali të tillë, patjetër që s'do ishte ndjerë mirë. Kështu që këtë ndjesën, unë e thash edhe dje, vazhdoj dhe mendoj që me apo pa mikrofon, fjalët cënojnë dhe rëndojnë njësoj, dhe ne i dëgjojmë, jemi në atë sallë, i dëgjojmë çfarë na thon kolegët tanë. Dhe ka ikur momenti që burrat të shahen me njëri tjetrin duke sharë gratë respektive. Nëse kanë diçka për t'i thënë njëri tjetrit, bujrum le t'ia thonë njëri tjetrit. Nuk kam se përdorin si mjete vajzat dhe gratë, se me thënë drejtën e kemi kaluar atë kohë, kemi kaluar edhe ligje plot për barazinë gjinore, kështu që është e pavend që të kish përdoremi. Dhe kur them kish përdoremi, sërish edhe këtu nuk po bëj dallim me partia. Po flas për të dyja palët, sepse mendoj që në të dyja incidentet që ndodhen dje, ishte ngjashëm zotëria juaj, kryetari juaj i grupit, në vend që t'i referohej zotërisë së grupit tonë, në fakt t'i referohet vajzave dhe grave të grupit tonë. Kjo tani, unë s'kam fjalë për këtë me thënë drejtën, uroj fort që kjo t'jetë një mësim i nxjerrë